Çfarë do i këshilloje këtyre të rinjve? Nëse don vazhdueshmërinë, nëse don një gjë që zgjat dhe mbaron mas një vit, mas 3 vjetësh, është këtë. Ata kthejnë pak në vetën e parë tani, sa orë të është dashur të studiosh ty? Ku ka qenë një rekord, ndoshta që ti ke studiuar pa ndalim? Tani kur kam qenë në moshën deri 7 vjeç, 4-5 orë në ditë. Nga 7 vjeç deri në 10 vjeç, 6 orë në ditë. Nga 10 vjeç deri në 14 vjeç, 7 ose 8 orë në ditë. Dhe 14 vjeç përgatitoria për sa i përshkruar për bërë konkursin në Itali dhe i hyrje në konservator 8 orë në ditë. Pastaj në Itali gjatë konservatorit, do të thonë nga 15 deri në 17, studimi ka qenë minimalisht 5 orë në ditë. Kurse kur isha në Austri, do të thonë nga 18, 17 deri në 19, studimi ka qenë 6 orë në ditë. Mjaftueshëm. Flitet për një bazë nga 5-6 orë mesatarisht në ditë. Mjaftueshëm. A zgjohesh herët? 5 mëngjesit. 5 mëngjesit për sa vite je zgjuar 5 mëngjesit? Gjithmonë, deri në 20 vjeç. Që fëmijë? Po. 5 mëngjesit për studiuar. Mm. Po ishte e vështirë, Ola? Ishte tmerrshme. Si dilte gjumi? Më zile. Edhe zgjohesh edhe më një herë? Fillonte. Çfarë do thotë kjo për kushtim? Kjo do thotë vullnet. Për kushtim, vullnet, punë. Kishe ti një ëndër kaq të madhe sa herë që zgjoheshe, këtë ëndër kishe në mendje? Jo, ishte vizion për veten apo çfarë ishte? Kanë qenë shumë e zgjuar mama ime, mendoj që më krijoi një farë kompeticioni me një shoqe me cilën e studionim. Edhe ishte që u shisi e bëre ajo, po ti e ke bërë dot, po e bëra unë, po unë e bëra çik më mirë, e bëra çik më keq, më thënë ishte një farë lloj loje, një farë lloj kërkimi që prita bëj sa më mirë, sepse ajo është më e madhe, po unë s'ja dohet, më thënë ka pas disa ingredient. Për shembull, kur isha unë 7 vjeç, babi më mçefi violinën, edhe më tha, "E vollën," më tha. Oh. Edhe unë kam ne 2 ditë nëpër durrës, duke kërkuar nëpër plerë dhe gjithë durrësit violina që kishin vjedhur. Pra ti e doje, nuk ishte thjesht prindrit, ë? Jo, po dhe ata u treguan shumë të zgjuar. Patjetër, po ti që kërkoje violinën është Patjetër, por edhe ata, po ta them, janë treguar shumë të zgjuar në menaxhimin e gjës. Baba ishte një muzikant? Inxhinier. Mama ishte muzikant. Por, më thënë, vullnetin dhe konstancën e gjës, më thënë, e ka marrë nga baba. Kurse talentin e ka marrë mama Maja. Dhe pyetja që dolëm në këtë përfundim ishte duke dashur ti përcjellim brezit ri diçka, edhe besoj se ishte shumë e qartë edhe si... Me punë me vullnet arrihet çdo gjë pa diskutim. Tash ideja është, ka njerëz që i futen gjë, si shteti për të mbaruar një shkollë, ka njerëz që e marrin me shpirt po dorëzohen gjatë rrugës. Ka njerëz që nuk dorëzohen po nuk gjejn rrugdaljen dhe majtës po merr me dyqanin e babit. Domethënë varet se sa beson ke ëndra jote, sa më shumë besosh ke ëndra jote, aq më shumë të realizohet. Sa më shumë ta kesh me dy mendje, aq më shumë rrëshqet hikan.